Që sa herë jam të përsërit, unë ju thash, edhe këtina dje i thash. Unë në çdo televizion tham, mos të hasmomi në baza partiake, kam unë shok, PDK-s, që janë 100 herë ma Pa afro, burë se s'ta linda, afro. Jo, bë, jo, bë, jo, bë, mos e votoni tha Albin Kurtin. Ka do me votu kjo? Po kjo ka qenë se nisën, hej, nisën serbe kjo. Hajde, mërë. Albin Kurti flamurin e Kosovës nuk ka pranu, ka thonë është lara lora, të fore ka dosh, një të shkiva, të fore. Bash unë po them që lara lara me ylla Serbijes. Flamuri kombëtar, flamuri jonë do të me konë me shqiponjë. Çdo shtet flamurin e vet e ka. Flamuri me shqiponjë u pagu me gjak. Ai me rrema rrema. A me folën. Po më po ne po në Albini po, po. Shqipërinë, jam ka dhënë letë njoftimat shkijeve. Do me na i pru kur thot Kadri Veseli këtë shkijet që Po s'ka gjo be Albini, po mos e mashtroni vetën. Hajde të pas letë njoftimin e Kosovës, atë që bën Albini. I bën 100 euro me fitu do vota me rrajt popullin, me ja dhon ka 100 euro i ruan. A ka qenë fabrika, ky ka lënë 20 miliard euro. Ku i la aty? Me 7. A ka qenë, a shtip dikon Me 7 qershor kena me pa tash. Këqyre ka duhesh. Albini. Se se janë skopi ti. Me 7 qershor ka me i marrë 61%. A e lona pak pasin ma leq, po ta me fol diçka. Hajde, vazhdo. Ju që na shiqoni nëpërmes televizionit shoh, mrena edhe jashtë Kosovës. Disa herë kom thonë, vetëdijsonu, rregullonu. Unë në qoftë se jam gabim, thuj ma ligji gabim. Po në qoftë se janë gabim, këta që bojnë debat me mu, ju do të me thonë se gabim. Disa ushtarë të UÇK-së, unë që i njoh, ma bojnë 2 vjetë unë kum liftu e kum kry. Lufta për Shqipërinë etnike dhe Shqipërinë natyrore, si që ka thonë akademik Rexhep Qosja, nuk nalet deri në vdekje. Unë në çdo mënyrë kam e liftu deri në vdekje. Edhe Kosova është shtet, kjo është një padrejtësi. Shqipëria është shtet veti. Kom Kosovar s'ka, padrejtësi jo. Në kohën e Enver Hoxhës, luftën e dytë botërore, kur e ka marrë pushtetin Enveri, atëherë u kon ndryshe dhe ka marrë qatë Shqipëni, qysh ka marrë qatë gjysë Shqipëni një, se e kanë kqyrë me glabrit, me gabit, me coptu krejt, Serbia, Mali i Zi, Greqia, krejt armiqtë e tu. Tashti, ka ndryshu në mënyrë demokratike, na po duhet me pajtu, dhe të bashkohemi trojet shqiptare në Evropë kur të himë. Kjo është një rrenë, se na bashkohemi në Evropë edhe me Serbinë, edhe me Malin Zi, me krejt armiqtë e tonë. Edhe me Gjermaninë, si kemi armiq, me tjerë, po trojet shqiptare kanë me qenë të kufizume me gurë, me i gjatë. Këto janë propaganda. Këto duhet me liftu populli shqiptar deri në vdekje. E kryve. Edhe na duhet mu kundërshtu në mes veti, qështu se ka drejt, ka të pa drejt. Po një njeri që nuk ka fe, ai nuk ka dhe. Desh burrë, desh gru. Që s'ka fe, s'ka dhe. Se na që jem besimtar, e njohmi Zotin e përmes Koranit, që e ka shpall Xhibrili a.s. Edhe, ku t'ja fjalin që so ja ty se luj kurrë, sepse Zotin e njoh pa e po në botë Koran. Po ku shihna me Sadrin, s'ja luj fjalin kurrë, edhe se luj. Edhe hatri Sadris, ku marrë me kerr, ku marrë këto. Se ti një herë në teme, u zatetën Ferizaj, Sadri, si je marit mirë s'po njihmi, pse s'po më thirrë? Ta sha ma numrin, unë e pe di që janë atdhetar, se kum njohë. Kur e thira, e sharë, në atonën në ne, pas ka thonë, më zdol Hashim Thaçi prej burgit. Të nesit, më kanë thirë halki. Baci Maliq, ku e gjeta që ata atdhetar me lulle, me qelibare, me vesh kom pse, tha më zdol Hashim Thaçi. Ja, bre, po ja, thash, mo me mua e pas ka kry. Edhe tani ku marrë të kum thirë ty, kena dal te posta me Brahim Budakovën, Po, e të kum thonë po, po, Mustafi, A e, është po, e, a ke thonë qashtu për e me për Hashimin a juve? Qysh? A ke thonë Hashimi inshallah Në s'lirohet? a? tem, a ke thonë? Fol ma fort. A ke thonë Hashim Thaçi inshallah nuk lirohet në të Maliqit? Në tem, a ke thonë mos ulëshos Hashim Thaçi? Ja, nuk e vërtet. Vallai Pasha mund sytë ka e ballit thirë kjo. krejt. Se unë e ti... Pasha ti sytë e ballit motra, kjo. Hashim Thaçin e kam pej ditës por të Ja. hapës një polisi vështis më ka qu me Kadrijen aty. Qërë marrë Dhe qafe. ja ku në dyre ka. Vallahi po. nuk kam thonë. E kam. Ah, Jo, bravo. jo, po. E- E, baci e me Maliq, thonë, se një e njeri misionin mu- ato po, Ha. më shikot. Po thot njeri s'kum thonë, mos e A akuzoni. vallahi mu kanë thonë se unë se Alari kum ka një. thonë, po, Pasha sytë Krejt jo, ata. pasha Sytë po ti familjen bën. jo. Nuk kam thonë. A e unë besprejnë. Ti e don Albin Kurtin. Unë shqiptar jam të Po thonë, që ja, e ja, qes ja, unë e, atë me shka unë kamera, s'kam e, për. thonë mu dënu, unë Hashim. Hashim. Thaçi, Njeri o të thonë inshallah lirohet Hashim Thaçi, pi fillimit ka Po. thonë. Ja tash mirë. Po, unë me kamerën të thonë. A ky në pas inqizue, me telefon dikush e na kona 37 a 27 s'pe di, Po. në tone, Po, na ke 3-4 di. sofre në Nëse kom thonë që ashtu, me kokë të garantoj. Nuk kam thonë. Vallahi, Unë e shqipim të do, më dënu Hashimi atje. Ka thonë. Ka za të kiti për pasë shumë. Këtë në bjehni keq më dënu atje. Po e vërtet, ja, ja. E, Po more. mirë që pi ham Ja, kjo, ja. se mirë, E, pep, mirë. Ato, ky e përmeni bashkimin me Shqipëri. Po. Unë e kështu kam thonë. Kur e kanë vetë Hashimin, që ta merr menja, ashtu të televizive, Hmm. tha për bashkimin evropian, nuk na vynë, tha, na s'mujna mu bashku në bashkimin evropian, pa bo bashkimin me Shqipni. Kur të bojna bashkimin me Shqipni, ma let mujna me u inkadru, me u bashku me bashkimin evropian. Ma gjithë bohemi me Shqipni, tani me bashkimin evropian, me Amerika kena me bo bashkimin kombëtar. Do po thojnë Albini ka thonë, unë e bëj bashkimin kombëtar. Nuk ka thonë e bëj, Ai me po ka Serbinë thonë e kena bën me bo. bashkimin, jo me Shqipëri, jarru. Qitë ti një... Ti me qitë- Serbi ka me bo Qitë ma, bashkimin. qitë ma Po ti ta një, një, garantoj. një video në qko se ka thonë Hashi, Al, Albini, që kam me bo bashkimin kombëtar, një gjak ta kom bërsh. Jo, ka Albini thonë. ka thonë, të të bashku me Shqipni. E unë edhe që kom thonë masanej, kur më kanë thirë, sikur ti që më ke Po, thirë sot. po. Kom thonë, bashkimi me, me Shqipni ka mu bo herë dhe kur dhe herë. Ai s'ka luftuar në QK, po ta bashkë Shqipërinë, po ta bje Serbinë. Gomëri, hej. Në s'ki Unë kam qanë se qa thonë, po thonë bashkimi po me Shqipni s'ka qare pa u bo. Sa t'jenë Hashimin pushtet, edhe Edi Rama, kur s'bohet bashkimi kombëtar? Unë i këtina poshtë i thash, Hashimi.